sa në sallë është dëshmitari Kanon Kokolla. Po, dëshmitar, hajde këtu Kanon, me të akuzuarit, Kushtrimin e kam vlla, po, ne jemi djalë dojës edhe djalë të halës, ne granit e kam bashkëshatar. në rregull, merre le të njoftimin. Palën e dëmtume, a keni raporte farefisnore? Kem pas, do me thonë, miqësi 50 vjeqare. Herë këshurë me trupin gjykus, çështja e për shkak të raporte familjare, po nuk lironi nga dëshmia për të deklaruar se vepra penale është vepër e rëndë. Po. Ka qenë data 17 nëntor 2023, rreth orës 15 pas dite, se unë e djalin teme, kom pas në klasë me djallë granitit, ka pas ditëlindje në djallit Akel quhet taj, edhe në kaftu fëmijët për mja festu ditëlindjen në Gjakov, në Centër Mall, kati i dytë. Pasi që djalli em ishte 5 vjetë e gjys, edhe vete me elon ku freksesha, i më shku ne edhe një shok i kena marrë fëmin edhe në shku bashkë me fëmijët tonë. Pasi që graniti ishte me familjen e ti, do me thonë me gru, me fëmi, me akraba, ky ullë në tavolinë me mu dhe me atë shokun. Pasi që ishte data, do me thonë fundi 17 nëntor, zakonisht në besim me pare pak në përgjepa. 17 nëntor? Po. Po. I thash, marë tonë ki ditëlindje, thash, edhe vitë që ka bo që shto gjepin, ka pas disa të holla, po tash qëfar kartmonjes se di, si ka pas grumull, veç pa ka bo kështot, i ka pas disa para, tash sa i ka pas e qysh se di, po i ka pas grumull, 20, 10, 50, s'po di. Në këtë rrethi familjar, do me thonë, qka jena, ne imi unë joftë si njerë që ka bo një jetë lumëtër, një jetë bukur, që si ka mungu kur gjo. Dhe kanë pas lakmi shumë persona, për jetën që e ka bo. Në qëfar kuptimi po mendoni jetë të bukur dhe të lumëtur? Me dash me shku në udhtim ka shku, me dash me ble diçka ka ble, si ka mungu kur gjo. Jo se kur na dënë me ble i kërë s'ki pare, e kjo do me thonë si kanë mungu këto same. Nuk im konë dini që ka pas probleme financiare se nej probleme. A i një shoqruar shpesh me Nej Murselin? Në prej vitit, do me thonë prej 23 shtatorit 2021, unë leqës s'ku mujtë më shoqru me Naimin, por nuk ku mujtë më shoqru has me familjet e me, sepse unë punoj në Mitrovic të Vereut. Që 4 vite, do me thonë, kam qenë atje, edhe kam qenë me orarë 24 orë. Do me thonë, fëmin të mi, kum pas mollë mi po, edhe me najtë me ta. Nderuar dëshmitar, në deklaratën që e keni dhënë në polici, me do 16/12/2023, keni potencuar një fakt se vllai juaj Kushtrimi ka qenë djalë i sjellshëm, nuk ka sjell asnjëherë të loshet e shtëpia dhe as probleme. A është sakt kjo? Po, kjo është shumë e vërtet. Për vetë faktin që ka qenë pjesëtar i Forcës Sigurisë Kosovës, do me thonë ka qenë djalë i sjellshëm. A jeni në dieni se një natë para notës kritike, vllai juaj Kushtrimi dhe Graniti jam përfshirë me një përleshje fizike në një klub natën e Gjakov? Po ju ndëgjoj. Unë jam zyrtar policor që 13 vite. Edhe në qoftë se ka pas përleshje aty, si po thot avokati, aty duhet me pas edhe rast në polici. E kjo është shumë e lehtë më vërtetu. Unë që më konë djeni, por nëse ka pas, ajo do me thonë është në polici e rast. Që më konë djeni? Jo. Përgjigja. Kanon, në rregull. Mos e në zonin se jeni dëshmitar, ju kuptoj që nuk e keni letë dhe ju si antar edhe se kom pa që 2 vjetë. Vllon se ke po, sepse deri sa dëshmoni, kjo ka qenë arsyeja pse për shkak dëshmisë që keni qeni propozuar si dëshmitar, kjo dhe ka qenë arsyeja që nuk keni mujt me vizitu njëherë Kushtrimin. A ju kujtohet se në notën kritike
me kënd është shoqëruar kushtrimi. Referuar deklaratës së dhënë në polici, në pyetjen e policit se a keni për të shtuar diçka tjetër në këtë deklaratë, ju jeni përgjigjur. Jo, nuk kam se çka të shtoj, më tepër, sepse jam i tronditur me këtë ngjarje. Që ka ndodhur, po edhe më shumë se kaq jam i shokuar, edhe me pjesëtarët e familjes time që kanë marrë pjesë në këtë vepër. Cila është pyetja juaj, avokat? A është e vërtet, a është e saktë kjo, a qëndroni pranë kësaj? Këtu që e kom cek që në pjesëtarët e familjes time, këtu së kujtohet që e kom thonën. Kjo Këta prezumohen që janë pafajshëm për deri sa një vendim gjykatë. Leonard ta patën dhe pyetje, jo. Avokat Shemseddin. Se në shumicën e pyetje u përgjigj, sa ju keni njohuri, çfarë kanë qenë raportet e Naimit me të ndjerën Liridona, sa ju e dini? Me që se keni pas raportet familjare të afërta me zretë. Para notës kritike, qifti, Naimi, me Liridonën kanë qenë qifti, do me thonë, kretë, nga qka kemi njohë, kanë qenë qifti më i lumtur në botë. Edhe pyetja dytë është, kur keni ndëgjuar për vdekjen e Liridonës? Për vdekjen e ndjerës tashme Liridonës, se ka qenë ora 10:30, muj me gabu me numra, pasi që kam shku me flenë gjumë, se kisha mos gjumë në 4 mëngjes me shku në Mitrovic, me ka njëftu një kolegë, i cili me ka shkuar në Facebook, dhe me thot e pas kënë vrarë grunin e imit. Më vesh me përshëndet vllavin edhe me ikë. Vesh dore. Pasi që se kom po që. Po s'moj me prit avokat se... Është e vërtet që nuk ju është lejuar me vizitu vllon tuaj kushtrimin, cili gjendet në paraburgim, për arsye se ju keni qenë dëshmitar i propozuar dhe është, po gjithsesi tani tutje ju mund ta vizitoni vllon nëse veç parashtroni kërkesë, tash jemi në shqyrtim gjyqësor, kaloni mirë nëse veç doni me liru sallën. Faleminderit. Ditën e mirë, me lejen e gjykatës, dëshmitari largohet nga salla.